siç e përjetova në takimin me biznesin, edhe ne konfirm takimit që kishim javën e kaluar, takimit i cili dërgon një sinjal jashtëzakonisht të fuqishëm të nivelit rajonal të bashkëpunimit të dy qeverive tona. Sot diskutuam edhe për detajet e marrëveshjes reciproke për heqjen e tatimit në vlerën e shtuar për librin dhe për shtypin, gjë të cilën qeveria e Shqipërisë ka bërë më herët, ndërsa ne konform një marrëveshje reciprociteti me Republikën e Shqipërisë do ta vëmë shumë shpejt dhe njëkohësisht biseduam edhe për renegocimin dhe përditësimin, nëse mund ta quaj, të marrëveshjes për heqjen e tatimeve të dy fishta. Një marrëveshje e cila tani më është në diskutim, është bërë raundi i parë i negociatave dhe presim që shumë shpejt raundi i dytë i negociatave të bëhet dhe brenda 3 muajve të parë të këtij viti të kemi të nënshkruar marrëveshjen për heqjen e tatimeve të dy fishta në mes të Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Kosovës. Pra ishte një frym vlazërore, një frym e mirë bashkëpunimit, një frym tejet e hapur edhe diskutimet me bizneset dhe dua të them që jemi inkurajuar edhe nga gatishmëria e bizneseve për të trajtuar problemet shumë hapur me Ministrin e Financave dhe konstatimi ynë i përbashkët është që partneri më i fuqishëm i ministrave të financave është biznesi, i cili me gatishmërinë e tyre për të bërë biznes konform akteve ligjore, për të bërë biznes formal, për të bërë biznes i cili shkon në të mirë të rritjes ekonomike dhe mirëqenies së qytetarëve, sigurisht që ministrat e financave nuk kanë dhe nuk kërkojnë partner më të mirë dhe ne jemi të gatshëm që gjithmonë të dëgjojmë dhe të avancojmë bashkëpunimin e dy anshëm. Biznesi shqiptar në mënyrë që edhe shkrimin të detyrimet me ta, jo vetëm të gjithë tuaj, por baras edhe kompani shqiptar. Paketa fiskale në Shqipëri, thënë edhe në Kosovë, do duhet shohin drejt BE-s. Bashkimi Evropian është orientimi ynë i përbashkët që të dy vendet kanë për qëllim hyrjen në BE, harmonizimin e legjislacionit me BE-n dhe do e mos dhe harmonizimin mes nesh. BE-ja ka dy mënyra për të na pranuar, një është që veç e veç të harmonizohemi me BE-n dhe të vijë dita për të na mirëpritur, po një rrugë tjetër që na duket shumë më eficiente dhe që bashkë me ministrin e diskutuam, por është diskutuar shumë më gjërë dhe nga dy qeverit, është që të dyja edhe bashkë ne të bëhemi gati për të hyrë së bashku, bile jo si dy vënde. Me një parim shumë të qartë, që ligje bëhen për të gjithë, për të trajtuar. Natyrisht që ne kemi qenë gjatë tërë kësaj kohë, si që ishit dhe ju këto 2-3 ditë të fundit, në bisedime dhe me FMN dhe me Bankën Botërore, dhe rasti juaj është që ju nuk kërkonit paket financiare për e tyre, ndërsa ne kërkonim një mbështetje financiare për veçorin e ekonomisë shqiptare.